Zgjedhja e Vjosa Osmanit në krye të shtetit të Kosovës erdhi pas tre raundeve dhe pas shumë përplasjeve politike, të cilat do të diskutojmë me kolegun Xhevair Qardaku në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Xhevair, çfarë ndryshoi brenda 24 orëve kur dukej se e gjithë Kosova ishte përfshirë në një ngërç politik? Përshëndetje Denisa, atëherë për të bërë një përmbledhje të shkurtër të gjithë asaj që ndodhi këto 3 ditë fundit në Kosovë. Fillimisht patëm të premten disa përpjekje për të mbajtur seancën për zgjedhjen e presidentit, por siç duket në atë ditë nuk që e mundur. Pastaj patëm dhe të shtunën një seancë të jashtëzakonshme e cila u caktua nga kryesia e kuvendit pikërisht për me rendin e vetëm të ditës për zgjedhjen e presidentit të ri. Në seancën që nisi rreth orës 19:00 pra ditën e shtunë, patëm një korum fillimisht të pranishëm në sallë, ishin diku te mbi 80 deputetë. Megjithatë, procesi vijoi normalisht, pati dhe debate mes të pranishmëve në sallë, dhe më pas kandidatura e zonjës Osmani u hodh për votim, pra kandidatura për president u hodh në votim, dhe për dy raunde dështoi në arritjen e korumit prej 80 deputetësh që duhet të merrin pjesë në procesin e votimit. Ndërsa gjatë të dielës patëm dhe vazhdimin e seancës së jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, ku bëhe mundur dhe zgjedhja e zonjës Osmani. Duke që përpati një lojnë nxitimi, Xhevair, apo jo në të treja raundet të ezauruara brenda një ditet vetme? Pa tjetër që pati një lloj nxitimi, Denisa, pasi, si që dim, kushtetuta e Kosovës e përcakton qartë që presidenti i ri i vendit duhet të zgjidhet 30 ditë përpara përfundimit zyrtar të mandatit të presidentit të kaluar. Kështu që afati për këtë përfundon të pikërisht sot të hënën me datë 5 dhe prandaj ishte gjithë ky nxitim për të zgjedhur presidentin e ri, por siç e thash, e diela ishte ajo që vendosi fatin e zonjës Osmani, pra që tashmë është presidente e Kosovës, ka marrë zyrtarisht detyrën, ka bërë dhe betimin dhe ka dhënë deklaratat e saj ku do të bazohet pikërisht presidenca 5-vjeçare, ku duhet citoj fjallën e zonjës Osmani që tha do jenë presidente e të gjithve dhe jo e njërës partisi që pretendojnë opozita përbërë nga Partia Demokratike e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Lista Serbe që akuzojnë zonjën Osmani dhe Kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, se kanë kapur pushtetin, pra kanë përbëjnë aksin Kryeministër, Kryetar Kuvendi dhe Presidencë që janë nga një parti. Me gjitha të, Xhevair, u duk shumë e vështirë, të pak të nga jo që ndodhi të shtunën, u duk shumë e vështirë arritja e një dakordësie të dielën. Me gjitha të pati për gjatë gjithë ditës, edhe për para se seancat të niste, akuza për pazare, për marveshje, duke vën edhe në pikpyetje nëse do të arrijë kuorumi i nevojshëm prej 80 deputetësh apo 80 votash në kuti. Por më pas ishin vendimtare 2 vota nga një deputete e PDK-s dhe nga një deputete e AK-s të cilët dolën jashtë qëndrimit të partive të tyre. Sa deputet siguron tashmë vetëvendosja në parlament pas këtyre zhvendosjeve që bëhen nga opozita në radhët e vetëvendosjes? Si që dim, në seancën për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës morën pjesë dhe dy deputete më sakt, njëra nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila është Adelina Granica, e cila është përjashtuar nga radhët e PDK-s dhe si që duket për rështohet tashmë nga levizja vetëvendosje duke i shtuar numrit të 58 deputetve edhe një ligjvënës tjetër, pra numrit totali i levizjes vetëvendosje në këtë legislatur të 8 është 59 aktualisht, ndërsa kishim edhe një eksponent tjetër që vjen nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, është pikërisht Albena Reshitaj, e cila mori pjesë në seancën për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës. Në këtë rast nuk ka ndodhur një vendim, pra një vendim zyrtar nëse do të përjashtohet apo jo. Megjithatë duhet të kujtoj që Reshitaj është nënkryetare e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe në reagimin e saj të parë pas pjesëmarrjes në seancë lidhur me një vendim për përjashtimin ose jo të saj nga radhët e AK-s, ka thënë që e mirëpret çdo vendim, megjithatë tha që ka kryer detyrimin e saj kushtetues, pra nuk ka marrë pjesë në votim, thjesht ishte e pranishëm për të plotësuar atë kurumin e 80 deputetëve.
Megjithatë, Xhevair, tashmë është fakti kryer, Kosova ka marrë rrugën e saj me qeverinë dhe me presidentin e ri si është pritur nga qytetarët zgjedhja Vjosa Osmanit në krye të shtetit të Kosovës. Qytetarët e Kosovës natyrisht e kanë pritur me tone pozitive zgjedhjen e zonjës Osmani në postin e presidentes së vendit. Lehtësim i madh për ta duhet them që ishte pikërisht shmangja e zgjedhjeve të parakoshme, duhet dim që Kosova ka një sistem politik që mundëson krizat të një pas njëshme për shkak të numrave që janë në parlament të caktuara, kryesisht 20 vende janë për komunitetet jo shumic dhe më pasaj 100 të tjera për partit politike të Kosovës, pra shumicën shqiptar atje. Qytetarët, siç e thash, e kanë pritur me tone pozitive. Është një çlirim për ta fakti që nuk shkuan në zgjedhje, ndërsa tani, siç u shprehen ata, presin një punë të mirë pra nga dyshja kryeministri Albin Kurti dhe presidentja e re e Kosovës zonja Osmani, por për më tepër ju ftoj të ndjekim një pjesë të prononcimit të tyre. Pas 20 vite i kemi të gjitha parti tjera. Tash pe presim në ndryshim më të mirë, tash presim për në ndryshim më të mirë. Për venin, si nga ona qeveritare, si nga ona presidentit, tash presim në ndryshim më të mirë, të shohmi tash. Së pari e uroj, edhe është mirë që u vendisu këtë popull në fundit, zgjedhim e vend, që është dashtë shumë herët me ndodhë kjo, mirë po kur të është vonë, është thonë një latinë, aja këta esë zora u hodhë, edhe pritim ditë mira për para me shku këtë popull. Dhe përshëndes mas pari Vjosa Osmanin, ja uroj postin e ri edhe shpresoj që tashtë tutje Kosova do të dhizjet nga njerës ditun e jo si që u dhesh që 20 vite mas luftës me njerës që nuk i ka nas 8 vjetë qodë. Pres shumë nga zgjedhja presidentës dhe jam shumë i knatur që veni nuk shkoj në zgjedhja, po ashtu jam i knatur dhe me lidhjen demokratike të Kosovës që ka bëhë korumin, dhe u zgjedh presidenti, shpresojmë të bëhet më mirë dhe të punohet, sidomos në këtë situatë që ndodhemi, që është gjendja e pandemisë, ti kushtojnë shumë rëndësi zhvillimit ekonomik dhe luftimit kundër virusit COVID-19. Ishte e kolegu Xhevair Qardaku në këtë raportim të 24 orëve më të fundit të zhvillimeve politike në Prishtinën zyrtare. Faleminderit, Xhevair.